Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, edhe pse përbejnë koalicionin qeverisës, nuk janë në vijsa i përket mundësis e ridizajnimit të koalicionit. Për dërisa për PDK-n është pa mundu që Isa Mustafa të le postin e kryeministrit dhe të zgjidhet president, dërsa thashit i rikthehet kryeministër, një gjë e tillë vlerësohet si e mundshme nga partia e cila po lëhesh me qeverin. Sekretari përgjithshëm i PDK-s Basri Musmurati ka thënë për gazetën Tribuna se një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Ne kemi koalicionin dhe marrveshja vazhdon. Njerëz që shpikin gjëra të tilla nuk kanë më çfarë të merren tjetër, ka thënë Musmurati. E në anën tjetër, nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Haki Rëgova nuk e ka mohuar një gjë të tillë, duke thënë se gjithçka është e mundur. Gjithçka është e mundur. Mirë, po nuk mund të komentoj për këtë çështje, ka thënë Rëgova për gazetën Tribuna. Presidentes së Kosovës Atifete Jahjaga i skadon mandati 5 vjeçar në prill të vitit 2016. Ndërsa kryeministri Isa Mustafa pati deklaruar se LDK do t'i përmbahet marrëveshjes për koalicionin qeverisës, duke thënë kështu se Hashim Thaçi do t'jetë president në vitin 2016.